Do filloj pak me Xhoin, se kemi dy lidhje të hershme, le të themi dy ura lidhse me Xhoin. E para ka qenë që në fillimet e mia fare-fare, kam qenë në disa nga aktivitetet që Xhoi ka organizuar, që organizonte dhe që ishte gjithmonë afër të gjithë artistëve, të gjithë muzikantëve të rinj, domethënë ka pasur edhe këtë fokus në vetvete. Për stresat nevojë që atëherë. Patjetër, për stresat nevojë që atëherë që ne kemi performuar, kemi qenë shumë kohë më përpara, un kam qenë akoma në gjimnaz. Kjo është një urë lidhëse që kam pasur me Xhoin. Ura tjetër është fakti që kam performuar edhe me vajzën e Xhoit, me Oriola Marashin, që e përshëndes shumë sepse është një vajzë e shkëlqyer, edhe kam patur fatin ta njoh, kështu që nuk është se si jemi fare pa njohje sot. Kështu që kemi Oriola janë artistë që kanë ardhur nga njëjta dorë, e Almen, Strazimirin që kanë punuar bashkë dhe a do ta bëjmë atë Oriolën të këndojë në një ditë apo jo? Shpresoj në zot. Oriola Mira ka një z, ka një z të jashtëzakonshëm, saqë dhe në lice e krahasonin me Maria Callas. Domethënë llogaritë se si ka qenë Oriola. Ashtu kam synuar ta bëj në fakt. Ashtu ka qenë, jo, po ka qenë në vërtet, nuk s'është fare çështje për eloxhe. E ndërsa me Arlindën është hera parë që takohen, gëzohem që takohen, dhe dua të them faktin që e kam ndjekur në disa intervista të saj, e kam ndjekur edhe në punën e saj si botuese, dhe gjej rastin që ta përgëzoj dhe ta komplimentoj për gjithë punën e saj.